Përshëndetje miqtë e mi të dashur, e di që sot gjithë e pritni kohën, orarin e emisionit të zakonshëm që jeni mësut na shifni gjithmonë ditën e diellë në ora 15, por sot nuk do të kemi emision për shkak se sot është janë zgjedhjet në Maqedoni, zgjedhjet parlamentare. Kështu që edhe ne do të kyçemi në këto zgjedhje si bashkëqytetar të mi. Edhe unë do dal të jap votën, se kujt do të jap nuk ju tregoj. Nështë e ju kalzoj ma vonë, po jom dilem, po menohem kujnë me ashtuit. Po ta këshyrim. E tripin sot e kemi bë pak më ndryshe se herave tjera nuk do të jemi tërkohën bashkë me ju dy orë, po kohë pas kohë do të inkuadrohemi dhe do të shifemi, do të shohim se çfarë po ndodh në për qytetin tim të dashur të Tetovës, si shkon procedura e votimit, si bën zgjedhjet e gjithë me radhë. Ndërsa tash ne po shkojmë fillimisht ta hedh unë votën time edhe të ndjekim se si bëhet procedura e votimit dhe qa ka, qa s'ka deri tani, qa ka ndodh, ka pat ndonjë incident, nuk ka pat, si ka shku mënyra e votimit, do t'i shohim së bashku. Ecim. Për ndryshe kjo është mohalla jeme. Mohalla ma e majra në të top, ma e majra, ma e qarta. A votoj këtë unë, a ku votoj? Jo, ju të pëshu. Jiri të pëshu, unë ku të votoj, kalë të me. Shumë vrej, da se të bëjnë të njëse. Tele që ku të nërruar, e shumë që është radhe madhe, ne du të presim radhen që për të bëjnë me votimin tonë. Tash edhe ju të lishikus për ndishtë një vetën procedurën, u futën brenda, është një rëmuje madhe këtu, ka shumë njerës të cilët presin për dhanë votën e tyre. Përshëndetja, keni votu? Jo, ala, s'keni votu. Jo. Jeni autor këtu vend votimit, këtu e keni ku, ku do të votoni? Po, këtu të kryqi kuq. Të kryqi kuq, që priti për këtë në zjedhje? Shka presim, bëhet ma mirë. Bëhet ma mirë. Kena i pritje di shka? Jo, pritje s'kina pritje. Vetëm do dalim e do votojmë? Do dalim do votojmë. Qa të votë në të votë? Qa të votë në të votë? Qa është e hajrit në të votë? Okej. Mishë e mi të dashur, porosia jonë është gjithë të dalim të votojmë pa mërë parasysh për cilin parti edhe me qëfar profesioni mireni, artista, këngëtar, e gjithë dalim votojmë këtu e shojmë edhe Arifin, babën e Tetovës apo legendat e rock muzikës të cilët s'ka njëri që nuk i idealizon, kështu që... Këtu është edhe nona e Tetovës. Nona me babën këna dalin e të votojmë, që ne nuk dimë vetëm këndojmë, ne dimë dhe të votojmë, gapim votë. Jo se nuk ne intereson për këtë. E kryve votimi, procedurën e votimit, si shkoj? Po, unë e kryva procedimin, pa si që jam votuasi i rregull, çdo cikël zgjedhor unë dal familjarisht votoj, pa marë parasysh bindjeve partijake, do me thonë unë apeloj të çdo qytetar që delë dhe të jep votën e vetë, është obligim i qytetruar i çdo njeri. Gjithmonë delë këshu me familjen? Gjithmonë dal me familjen dhe besoj se është obligim. Shkon në vend, ajo vota juaj. besoj se do shkojmë në vend, do me thonë çdo kush duhet dalë të votoj. Po që janë pritjet e tua personalisht nga këto zgjedhje? Por normal që presët bëhet më mirë për çdo njeri, për çdo individ në këtë shtetë, dhe besoj që të bëhet më mirë, do me thonë. Të avansohen të drejtat edhe shumë gjërat shqiptare që i presin normal. Po, e dim që ju keni qenë shumë herë të angazhumë në për aktivitete partijake, keni këndu në Shqipëri. Po, këtu, keni qenë në këto pushatat të angazhumë? T'ju them të drejtën, ne çdo cikël zgjedhor kemi ofertën, mund të them nga të gjithë parti që t'jemi pjesmarës në për fushatat e tyre, po mendoj se në vendin ku jeton nuk është e mirë që të përcaktohesh për një... Se me njërë etiketohesh po, se jema... Po etiketohesh ashtu që ne në asë një cikël zjedhore këtu nuk kemi marë pjesë në për fushata për zjedhore dhe mendoj se nuk e kemi vendi. Ashtu që ne jemi me popullatën, do me thonë me gjithë popullin, në artistët edhe ashtu duhet të jemi edhe ashtu duhet të veprojmë.
Faleminderit. Elita, votove? Votova. A votove për këtë deshe veta baba, për këtë dha? Për këtë dusha une. Për këtë dusha une. Hicë më mërë minja, që të e ka të vekua, rriti ka të arrethe. Ja, besoj. Po me konë si ti shkipi këndër. Edhe, është të më duke të e bërë. Po, që e pëtitit e tua? Se di me bikin, isha Allah sa më shumë bramje, ne t'kemi, sa më shumë pare. Në për disko, në për muzikë, në për koncerte, ato e pritje tonë, si shtë qytetar me profesionin e vetë. Shë mund të them, isha Allah, t'ket më pak perspektiv për tri, artitës të ri, për ju, t'ket më shumë si qëtare vetëve. E, sa të mëzonë këtë edhe një pytje, polesh si artisti vetëm i cili nuk e mbështet vajzën tënde. Ja, po, jo, unë e mbështes aty ku duhet të mbështetet, po asaj ngellet normal me aftësitë e saj që të çaj rrugën në stradën shqiptare. Faleminderit shumë, nuk i marr shumë kohë. Faleminderit dhe juve sukses. Si fami. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Pam edhe Arifin e Elitës 5 bashkë me vajzën e vet Elitën, të cilët kanë dalë e dhanë votën e tyre. Ta shkojmë, ndjekim, vëzhgojmë se çka ka, çka do të ndodhë nëpër qytet, kush do del e çka do të voton. Puç!